hapi. Pas suksesit me shfaqen Boing Boing, Dashuri dhe Turbulenca është filmi më i ri i zhanrit komedi që të mban mbërthyer përmes nota shumori dhe situatash të papriture që ndodhin në shtëpinë Rem të biznesmenit të suksesshëm Edit. Ma fal, ku do flon sonte? Ktu jo një herë, kjo është dhoma e Edit dhe e grave të tij. Tri fejesat me stewardesat, Kristina, Eleni dhe Francesca, arrin t'i mbajnë në kontrol përmes asistentes së tij Fridës. Ndërsa me mbërritjen e shokut të tij Danielit nga Amerika, gjithçka ndryshon. Para premierës, aktorët tregojnë të emocionuar për filmin. Ky është një rol që unë kam bërë gjatë një sfere kohore, le të themi prej 5 viteve. Sepse 200 shfaqje me Boing Boing për mua të bëje personazhin këtu ishte eksaktësisht e njëjta gjë, kupton? Ka qenë bazë një nga rolet më thjeshta që më është dashur të bëj. Një vajzë me gjiplote në kërkim të dashurisë së vërtet, kështu vjen Kristina. Roli që un kam është stewardesa shqiptare. Quhet Kristina ose shkurt Kiki dhe është ajo nga të tre stewardesat që ka me më shumë pasion familje, pra e dashuron familjen dhe do më ngul që të martohet me Edin. Djaloshi që trazon një pjesë të mirë të ngjarjes interpretohet nga aktori Gentian Zenelaj. Po ti kush je? Mos po bëj këtë punë. Roli i Danielit është një rol interesant, është një rol, është ideal çapkën, në mund ta quaj kështu. Është një djalë troublemaker, pra është ai që bën gjithë të pabërat e filmit. Filmi bazohet në ngjarje të vërteta, në ngjarje të vërteta të Amos. Bashkëproducente në film, aktoria Rudina Dembacaj, që luan dhe rolin e Fridës, ndalet e pritja që i ka bërë publiku filmit. Nuk është jetë për një asistente jeta në këtë shtëpi. Mbarova master për ekonomik, jo për shërbëtore. Përveç miqve që unë e di që janë dashamirës, gjërat e bukura kanë ardhur nga publiku i thjeshtë. Kjo ishte sfida për mua. Dashuri dhe Turbulenca premton një fluturim të këndshëm drejt destinacioneve të thella të shpirtit përmes humorit të hollë.